Ish-deputetit e hipotekës së Sarandës, Adriana Shehu, është arrestuar nga policia me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Adriana Shehu, përfaqësuese e Partisë Socialiste, akuzohet për shpërdorim detyre dhe pjesëmarrje në fushatë. Ndërsa 20 ditë më parë ishte pezulluar nga detyra për shkak të këtyre akuzave me urdhër të ministrit të drejtësisë. Ish-deputetja e hipotekës u arrestua dje, teksa ishte duke pushuar me vajzën e saj në borsh dhe po festonte ditën e lindjes, ndërsa pas gjendjes së rënduar emocionale, është dërguar në spital. Ndërkohë, report të vëmë mëson se ajo është liruar gjatë ditës së sotme. Në muajt e fundit, para se të pezulloj nga Ministri Teknik i Drejtësisë Gazmend Bardhi, Adriana Shehu akuzua edhe nga Berisha në një nga postimet e ti në faqen e Facebook. Në një reagim në rritin social Facebook të datës 3 qershorë, ajo është shprehur se shkarkimi saj është i padrejt. Si pasaj, dalja publike në kratë një kandidati për deputet ka qenë në datat 14 dhe 20 maj, që si pasaj kanë qenë ditë fundjave, pra ka qenë pushim dhe jo në orarin e punës. Aktiviteti parë i zhvilluar në shpinë e familjes Sarandë është në datën 20 maj, që përkon me ditën kombëtare të jetimit. Aktiviteti dytë ka të bëjë me një aktivitet për zgjedhjet në forumin e gruas Afin, aktiviteti i cili është i zhvilluar në datën 14 maj, paradite në Afin. Ish-deputetja e hipotekës në Sarandë, që u prangos për shpërdorim detyre, ishte një nga njerëzit e besuar të ish-deputetit socialist Koço Kokëdhima. Ai në një status në faqen e tij në Facebook në qershor të 2014-s, ndër të tjera e komplimentonte për punën e saj në krye të institucionit, pasi sipas tij me ndryshimet që ishin bërë, administrata ishte vendosur në shërbim të popullit. Por Ana Shehu u pezullua nga ministri teknik i Partisë Demokratike për shpërdorim detyre, pasi bëri fushat për zgjedhjet e 25 qershorit.